Pasaritjes së marrëveshjes për targat e automjeteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Fqinji Verior ka kërkuar që asociacionit jetë tema e parë për diskutim në takimin e radhës të dialogut. Partitë opozitare në Kosovë lexojnë këtë si një kërcënim që I hap rrugë krijimit të një entiteti serb me fuqi ekzekutive. Kjo qeveri po bën hapa mrapa, sepse thoshte se marrëveshjet e kaluara janë të mira, do t'i rishqyrtonte e tjera tash po I realizon dhe madje po bën hapa mrapa dhe unë kam dronë se me këtë lloj qeverie të papërgjithshme dhe të pa zonja në punët e jashtme mund të rrezikojmë një asociacion me fuqi ekzekutive që gjithsesi është I papranueshëm dhe cernon rregullimin kushtetues të Kosovës dhe funksionalitetin e shtetit të Kosovës. Antari I kryesisë së lidhjes demokratike të Kosovës, Muhamet Hamiti, shprehet se qeveria po bën hapa mbrapa në këtë kontekst. Kjo kërkesë është tash e disa vite nga Serbia si pal kundërdialoguese, po ashtu shpeshherë në të kaluarën edhe Bashkimi Evropian e ka përmendur si një marrëveshje që duhet të implementohet. Besoj që Kosova duhet të ketë një pozicion dhe një alternativë kundrejt asociacionit, në kuptimin që duhet të ketë alternativë se çfarë pas asociacionit, si është ajo dalja nga ky udhkryqës dhe mos implementimi kompetenca ekzekutive, pse duhet të merret për bazë kushtetuta e Kosovës. Pretendimet e opozitës sipas analistëve nuk janë të reja pasi kërkesat e Serbisë dhe Bashkimit Evropian për zbatimin e marrëveshjes mbi asociacionin kanë qenë të vazhdueshme. Ndërkaq, kryeministri Albin Kurti ka përsëritur vazhdimisht se në Kosovë nuk do të ketë asociacion një etnik. Më herët ai ka propozuar themelimin e Këshillit Kombëtar të Pakicave, por kjo është refuzuar nga pala serbe.